Rama mund të djegë kuvendin për kulla. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka mbërritur në protestën për para kuvendit. Ajo ka përshëndetur fillimisht militantët e saj e më pas bëri një deklarat për mediat duke thonë se kjo qeveri është zgjedhur me votat e krimit. Kjo është një qeveri e zgjedhur me mandate të blera nga votat e krimit. Tashmë kjo gjë ka marrë fund, pavarësisht situatës së krijuar. Opozita është shumë e qartë për një mundësi të re. Kjo është mundësia e fundit për ta çuar Shqipërinë në BE. Opozita ka ofruar bashkëpunim për të bërë amendamente të ndryshme, por nuk u arrit asgjë. Nuk flasin vetëm për politikë, po pyesin shqiptarët nëse kanë mundësi për të jetuar, nëse kanë mundësi të paguajnë energjinë, ilaçet, dritat. Këtu është çështje e mbijetesës së një populli të tërë, tha Kryemadhi. Mëtej ajo u shpreh se mazhoranca duhet të kishte guxim të përballej me qytetarët. Edi Rama ka bërë gabime. Ai që është me të drejtën nuk ka frikë, por zhvillon seancë, zhvillon debate. Kjo është protesta më e madhe në 27 vite dhe është bërë nga opozita. Mazhoranca duhet të kishte guxim të përballej me qytetarët ose me ne. Edi Rama thotë se protestuesit do djegin kuvendin, por mos u çuditni se Edi Rama do ta djeg vetë kuvendin për të ndërtuar kulla, tha Kryemadhi.